nda, pra cili do tjetë diskutimi që do ta bëjnë, duke marrë këtë rezultat, faktin që duke qenë partia më e madhe në vend me 50% të votave në nivel nacional, nuk fiton asnjë komunë në raundin e parë. Po s'ka mundësi që është mos me kuptu. Unë mendoj që, që me thonë, ata nuk e kanë kuptu kur ka orë puna me çfarë kandidat kanë konsideru që fiton. Nuk mund është, do me thonë, për mu, po ma japin një përshtypje që e kanë pas një qasje që në emën të liderit partiz munden me fitu me këtë dë dhe shka dë. Madje nëse me ndonë që është të paktën angazhoho me boni përfaqësi më të mirë gjinore gjitha tjerat. Kështu që, po, nuk ka çare pa mësu. Tash, nuk e di, a ka me ndiku në rritjën e demokracisë brendshme në lëvizjen vetëvendosjes, se tash, po, qka është dëshmu edhe është faktu që nuk ka pas demokracitë brendshme në lëvizjen vetëvendosjes, sepse ka qenë një kryetar dege atje, i cili ka arrit krejt strukturat me i bo, që me thonë, për vete, edhe nuk e ka liju me u hopë, dhe me thonë, për kuadro edhe mundësi treja. Po e marrë shambullin edhe Kamenicës, dhe me thonë, gjejmë para me ndonë, nuk i kanë dhonë në nëshkrimet për me mujtë me hynë garë. Kush dë që vjen ma kërkon mu në nëshkrimen për me ju mundësu me hynë me një garë politike, kuj dë kam ja dhonë. Dhe dhonë edhe në këso mënyre, jenë mundu me eliminu edhe në fond shkën e zgjedhë dikën i cili, dhe më thonë, dhe vetë me në që e ka, është lejal ndaj teja. Ai asë nuk negocion me subjekte tjera, asë nuk negocion me asë ka, asë nuk flet me nivelin qëndror, për krejt është, në thonë, si vegel e jotja.